Bordi Transparencës i ngritur me qëllim kufizimin e përkohshëm të çmimeve të tregtimit me shumicë apo pakicë të nënprodukteve të naftës dhe gazit në mbledhjen e tij ka përcaktuar çmimet e reja të karburanteve, të cilët kanë shënuar rritjen në krahasim me nivelin aktual. Sipas burimeve nga operatorët, çmimi i naftës do të jetë 221 lek për litër, nga 203 lek që ishte deri më sot, dhe benzina 211 lek nga 206 që ishte më parë. Vendimi hyn në fuqi nga e marta më datë 22 mars deri të njëjtën. Sipas informacioneve të marra nga tregu, operatorët thonë se edhe këto nivele janë 15 lek me humbje. Operatorët thanë se ata prisnin që bordi të bënte transparencë për çmimet dhe jo të fiksonte çmimet. Kjo situatë po i vë ata në vështirësi. Sipas tyre marzhi prej 5% që i është lënë tregtuesve mbi çmimin pa taksat nuk mjafton për mbulimin e kostove, por ai duhet të jetë rreth 15%. Benzina ka qenë më shtrenjtë se nafta sipas operatorëve, për shkak se ka firo më të lartë, ndërkohë avullon shpejt dhe shitet më pak. Në bursa nafta është shtrenjtuar me $111 për fuqi, nga 900 dollar që zbriti në momentin që tek ne ul me 203 lek për litër.